Ndërtesat e vjetra e të braktisura vazhdojnë të jenë problematike në qytetin e Korçës. Kryesisht këto ndërtesa ndodhen në lagjet historike, siç është zona e Mitropolis, por edhe në lagjet e tjera, ku përveç banesave të cilat mirëmbahen dhe rikonstruktohen nga pronarët e tyre, her pas here gjen edhe ndërtesa të vjetra dhe tejmase të amortizuara, të cilat ndodhen në rrezik shembje, duke rrezikuar edhe kalimtarët apo automjetet. Disa prej këtyre ndërtesave të braktisura dhe të pamirëmbajtura prej dekadash ndodhen buz rrugicave, të cilat janë mjaft të frekuentuara nga qytetarët dhe nga automjetet, duke krijuar kështu një rrezik të madh për ta, sidomos tashmë në periudhë shirash dhe lagështire. Burimet e siguruara nga Bashkia e Korçës bëjnë të ditur se pjesa më e madhe e pronarëve të këtyre ndërtesave ndodhen jashtë shtetit, të larguar prej shumë vitesh, madje është e vështirë edhe për t'i kontaktuar, ndërsa një pjesë tjetër për shkak të bashkëpronësisë të shumë pjesëtarëve mbi një objekt kanë mosmarrveshje duke mos arritur dot të zhvillojnë pronat e tyre, të cilat kanë mbetur në mëshirë të fatit. Her pas here Bashkia e Korçës ka ndërhyr duke shembur disa prej ndërtesave, të cilat u konsideruan mjaft të rrezikshme, por numri i tyre vijon të rritet për shkak të mosmirëmbajtjes, si dhe amortizimit ndër vite, duke krijuar kështu rrezik për qytetarët në rast shembje.